ao pé onde deixa Jith Pushtetsma, a Universidade Máscul de Fema. Basta duas, a Betentima. E há instrumento e o tiverbos. Neietmo sole, caixum zimbia. Vescetsime pambarim. Po, siam ancuar cundr teia. Asme goi, e asme scrim. Tiam non struar. Tu non stroam, Cersa në boti e mi gjallë, ndën pushtetin tënë të përbotshëm, më përqenë ti jem sklavë. Ma këtheve gjuhën në përqartje, më bëre plakë me shpirtë fëmije, herë ma hodhe që finin krahve, herë më ngrite qërë në dyje. Më hithë në sjarë, në detë, në ferë, më hithë në bardë, më hithë në honë, veç të lutë. Mos më lerë në një vënd ku ti më ngonë.